Turistët i janë rikthyer plazhit në Ksamil, pasi dobacioni plasur i ujrave të zeza është riparuar gjatë orëve të mbrëmjes së të mërkurës. Kanë qenë turistët shqiptarë ata që e kanë marrë të parët iniciativën për të dalë në plazh, ndërsa kanë parë dhe punonjësit që duket se kanë kryer dezinfektimin e rërës, ndërsa gjurmët e ndotjes pothuajse janë zhdukur. Është normalizuar gjithçka fal bashkisë, emergjencës, ushtrisë dhe qeverisë që na qeveris sot. I falenderoj dhe i mirpres gjithë turistët nga Dohan, nga çbot janë, sepse gjithçka është normalizuar si në gjendjen e mbarshme. Falenderoj gjithë institucionet vendore dhe shtetërore të cilët gjetën nga dëshmërinë e përbashkët për ta normalizuar këtë gjendje dhe shumë se numri i pushuesve është shumë i madh dhe kërkesat të pushuesve të cilët duan ta vizitojnë Ksamilin është më i madh se që ka kapacitet Ksamili. Fatkeqësisht ka ndodhur shumë keq, po turistat ikun. Ikun dje. U shpengulën. Por sot po shikoj që po vin turistat poshtë për të. Disa po vin, po do kanë ikur për Kosovë. Dje që ndodhi. Kryetaria e Bashkisë së Sarandës Floriana Koka sqaroi rrethanat e incidentit që penalizon sezonin turistik në Ksamil. Bashkë me këtë shqetësim sigurisht shkon edhe ndjesa për gjithë ata që e kanë ndier veten të dëmtuar nga kjo situatë. Ndjesa më së pari vjen nga institucionet e shtetit, nga Bashkisë së Sarandës, nga ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve, nga përfituesit, por edhe nga ata që kanë bërë zbatimin e këtij projekti. Dhe më pas, ajo që ka lindi si nevojë ishte normalizimi situatës, institucionet u gjendën këtu, banorët po ashtu ishin një ndihmës shumë e madhe, pavarësisht se ata ishin dhe bizneset ishin të dëmtuarit më të parë. Në lidhje me aludimet për cilësitë të dobët punimesh në rrjetin e ujrave të zeza, Koka thotë se Bashkia e Sarandës nuk ka pasur vendimarrje. Projekti është një investim i Bashkimit Evropian dhe nuk është marrë ende në dorëzim nga Bashkia, por ndodhet në fazën një vjeçare të provës. Është një projekt jetik për Ksamilin, jetik për Bashkinë e Sarandës, por është një projekt i cili është kontraktuar në vitin 2012 nga delegacioni evropian në Shqipëri. Është supervizuar po ashtu nga ata. Dhe shteti shqiptar, së bashku me përfituesit final që janë Bashkia dhe Ujësjellës Kanalizime Sarandë, janë vetëm përfitues. Pra nuk kanë patur dorë në zbatimin e projektit. Ndërkaq, përfaqësuesi i kompanisë supervizore Fahri Maho thekson se do të pritet ekspertiza për shkaqet e plasjes së tubacionit të ujrave të zeza dhe në varësi të rezultateve do të mbahen dhe përgjegjësitë ligjore. Ai shton se nëse ekspertiza ngarkon me përgjegjësi firmën kontraktuese do të shlyhen dëmet e shkaktuara. Nëse ekspertiza do të nxjerrë që është faj i punimeve i kontraktorit, kontraktori do të marrë përgjegjësinë e plotë. Dhe të gjithë pasojat që vijnë pasaj. Pas ditën e së mërkurës, tubacionet e ujrave të zeza shpërthyen në Ksamil duke përfunduar në det. E gjitha hapësira e plazhit u ndot brenda pak minutash, ndërsa pushuesit u larguan të alarmuar. Për fal ndërhyrjes së shpejtë, situata është normalizuar dhe në zonë ndodhen zyrtarë të Bashkisë së Ksamilit dhe ujësjellësit të Sarandës, të cilët po monitorojnë nga afër funksionimin e rrjetit të ujrave të zeza për të shmangur çdo problematikë.